Dia nuk në nevojitet vetëm për dunja. Pa dije në ahiret nuk mundesh më shku. Pa dije nuk mundesh më afru të gjenneti me mirësit e Allahot. Për shembull, pejgamberi alayhissalam ka thonë, let ju prin në namaz juve, let ju del imam juve në namaz, ai cili është më i dishmi për juve. Apo është do me thonë, dituria, arsimimi, shkollimi, nuk të nevojitet vetëm në dunja. Po në ahiret nuk mundesh më shku pa dije. Let ju prin namaz ai i cili është më i dishmi për juve. Normal të njën ato kriteret, se tash dikush mundet me thonë, unë jam antari akademisë shkencave të Kosovës, jam bëllë i dishëm, i kom 10 libra të shkrume, po veç, jam do kriterë, kush do të me dalë imam. Thot, ma i dishmi për juve për librin e Allahut. Ma i dishmi për juve për librin e Allahut. E kështu më radhë. Po këto po e përmendi si argument me të regu se pa dije edhe gjennetit të fështirë mi u afru.